Kush e nxorri kokën këtu? Këtu kush e nxorri kokën? Nuk më shëvan burna. Apo ki çaj. Kush e nxorri kokën këtu tek Roma e Grimi? Te Roma e Grimi te nxorri dikush kokën. E murçun e morr ti mos më pranon apo? Ja, ja, ja. Ai ki çton. Ja ku është mi? Ha? Ja, ja, post, ja. Kaj të është kumë i gocë? A me kem? Ja, ja, që? O, me kem. Që? A, o! Morë, burë. Mame. Kam të hangë blund, e nuk da. Kam të hangë blund. E futët e se i pishtin, e futët e trupin. Që të qenë me erioni, t'ju? O, që knaqem. Po, mos është ti, o zatë. Do me pjetë si ke halën të shi. Në le atë. Sem të fjetë unë. Ja, më më zonë. O pup! A do në apër shikoj të një këllë më. Du me flejt, o pup. Bire kotën. Lutëm. Se kam hapa la. Ja, falu më vërë të një këllë.